Ligji për investimet strategjike nuk do të ketë asnjë ndryshim dhe do të jetë në fuqi deri në 31 dhjetor të vitit 2024. Komisioni i Ekonomisë ka rrëzuar propozimet e bëra nga deputeti Eduard Shalsi dhe ndryshimet kanë kaluar pranë grupit të punës që po merret me hartimin e një drafti plotësisht të ri. Mbetemi tek propozimi im, por me një ndryshim që të mbahet afati propozimi ndryshimit afatit në fuqi dhe jo në 2027, por në fund të 2024 me kushtin apo sugjerimin që të përgatitet ligji integral për të cilin puna ka filluar dhe është asistuar dhe nga disa partnerë të huaj. Deputetja Jorida Tabaku tha se ligji i ri ka vite që diskutohet dhe ende nuk ka ardhur në kuvend. Dhe shtyrja e afatit të ligjit për herë të pesë për mua është jashtëzakonisht shqetësuese. Ju thatë që ligji i ri investimeve është duke u hartuar. Ligji i ri investimeve në fakt ka 10 vite që po hartohet. Jemi në vitin 2014 kur ky ligj u prezantua, u tha që po hartohet një ligj integral për investime dhe jemi vitin 2024 dhe akoma po punohet për një ligj integral për investimet. Nuk besoj që në historinë 30 ca vjeçare të tranzicionit të ketë një proces më të gjatë hartimit të një ligji sesa ky ligj integral i investimeve. Edhe në Komisionin e Veprimtarive u miratuan të njëjtat ndryshime në ligjin për investimet strategjike. Tashmë ky draft pritet të kalojë për miratim në kuvend. Deputeti Shalsi në propozimet e tij për ndryshime ligjore kërkonte që të shtyhej afati për ekzistencën e ligjit për investime strategjike deri në vitin 2027, si dhe të rritej në mbi 50 milion euro vlera e projekteve që do të klasifikoheshin si investime strategjike.